Pas thuaj se një muaj nga vrasja Liridona Adema i kanë reaguar për herë të parë kolegët e saj përveç pronarit i cili reagoi disa ditë më parë në media për sa i përket mënyrës se si punonte me Liridona Adema e por edhe se si ishte ajo. Ajo shprehur për Liridonën me nota mjaft pozitive duke treguar se ajo ishte një shpirt i lirë, një vajzë punëtore e cila kishte punën në rreth të parë, por që shumë e dashur dhe komunikueshme. Ditën e sotme kanë reaguar edhe kolegët e saj, të cilët kanë treguar edhe një herë tjetër versionin më të ri, të cilin ato kanë treguar se Liridona Adema ishte një kolege shumë e mirë e dashur me ta dhe mundohej të bënte çdo gjë për njëri tjetrin aty në punë. Ato e kanë cilësuar si një mama shëmbullor, një partner ideale dhe një kolege të mirëfillt në punë, për të zbatuar orarin edhe për të kënaqur jo vetëm klientelën, por të gjithë personat që ishin pjesë e stafit. Ato kanë treguar se vrasja e saj ka shokuar jo vetëm ata, por të gjithë klientët të cilët vinin në lokalin ku ajo punonte, duke ndezur qirin në emër të saj.